dita e fund ditë në ndorit sot, të shkini na shkojmë bar, këtu me kamena vurla, kemi zënë peshk jo keq, ja këtu levreku, levreku tjetër, zoom edhe një oktapod, e ca peshjet e tjerë këtu, qefull, edhe nga ky peshku me sqep. Kemi zëm edhe murmuri thonë kësaj. Jemi të kënaqur për sotë.